Deri tani lajt, ne do të kalojmë me njërë live me Kryeministrin Rama në Athinë. Shqiptarët e gjendeshin në një situatë shumë të vështirë të polarizuar. Mbaj mend që kur shkova atëherë për vizit isha ministri për Evropën i Greqisë, por gjithashtu kishim edhe presidencën e Këshillit të Evropës. Dhe së bashku me ministrin Polak që ishte kreu i ose bëhes aso kohë, erdhëm në Shqipëri në përpjekje për të parë, për të bërë diçka për krizën e brendshme. Dhe unë mbaj mend që atëherë u ftova nga kryeministri për të takuar me anëtarët e kabinetit dhe gjatë asaj kohe kishte në të gjitha muret kishte plumba që ishin qelluar aty. Pola me dikë me ministrin e kulturës Edi Rama, i cili foli me vendosmëri për atë çka ishte, për atë çka do të ndryshonte, dhe për mua ishte diçka që më dha mjaft edhe informacion të kuptuar. Kam parë luftën që bëri Edi më vonë, përpjekjen e tij kur u bë kryetari bashkisë së Tiranës. Duke qënë se e ndryshe rrisisht Tiranën, duke e bërë më të bukur, edhe ashtë më është në mandatin e tretë si kryeministër. Pra, tri mandate, Edi. Kjo nën kupton që me procedurat demokratike keni arritur të bindni popullsinë, popullin shqiptar, që jeni e ardhmja, apo që ardhmja e tyre është me ty dhe me partinë tënde. Edi, një pyetje është, si do të si jeni përfaqësuar apo si keni arritur që të merrni këtë mbështetje nga publiku shqiptar për 4 vite ndihmë. Faleminderit shumë. Është kënaqësi që kthehem pas shumë vitesh këtu. Dhe edhe pse nuk është saktësisht shumë e lehtë që të kuptosh që jemi më të vjetër, sërish jam mjaft i lumtur që pata mundësin të vi e të ndaj me ju disa momente mjaft të këndshme. Ne fituam mandatin e tretë dhe besoj që mbi të gjitha ja dolëm pasi gjatë gjithë kohës kemi luftuar që të mos bëhemi asnjëherë një parti që identifikohet me pushtetin, por të mbetemi në sytë e njerëzve partia që identifikohet me ndryshimin. Dhe për ta bërë këtë, kemi luftuar gjatë gjithë kohës për të ndryshuar partinë tonë. Jemi përpjekur e përpjekur që të sjellim njerëz nga fusha të ndryshme të jetës. Dhe që të kemi gjithmonë një sinergji në sytë e publikut me disë çfarë dhe kujt identifikohet si vetëm partia dhe atyre që shihen si përfaqësues të drejtë për drejtë të njerëzve. Kjo mendoj ka qenë e para. Tjetra ka të bëjmë atë çka kemi bërë. E me sa duket, për njerëzit, është më në fund e qartë që kjo është rruga drejt progresit, se puna duhet përfunduar, e ka shumë gjëra që janë shumë mirë nga qishin, por ka shumë gjëra që duhet të jenë më mirë. Një farë soj, jemi përpjekur të jemi për herë mjaftë të sinqert me njerëzit, duke u thënë se nëse e krahasojmë atë çka kemi bërë me atë çfarë duhet të bëjmë, jemi ende larg që të themi po ja dolëm. Por sërish, nëse krahasojmë
atë çka gjetëm kur nisëm dhe atë çka kemi bërë është mjaftueshëm, jo për të qenë të lumtur, jo për të qenë të kënaqur, por për të ndjerë, për të ndjerë të sigur se kjo është rruga. E se ne duhet të rezistojmë e të ecim përpara. Mendoj se rezultatet janë të dukshme për këtë. Për të krijuar mendimin e përgjithshëm se puna është në progres dhe është në drejtimin e duhur dhe faktikisht kemi pasur një perceptim mjaft të qëndrueshëm për këtë drejtim të duhur që ka qenë një farsoj gjithmonë rruga për ne. Në fakt ka qenë një fushat mjaft e çuditshme dhe përgjithsisht një luftë shumë e çuditshme për shkak edhe të Covidit, edhe për shkak të faktit se po kërkonim të merrnim një mandat të tretë, që nuk është e lehtë. Por ja dolëm. Dhe tashmë jam mjaft optimist sepse kemi mjaft punë të rëndësishme, të cilat janë në planifikim e sipër, projekte të mëdha për turizmin, energjinë, infrastrukturën. Dhe po kështu shumë themele të mira për kulturën tonë, gjithashtu dhe teknologjinë e informacionit. Ja kemi dalë që të kryejmë një ndryshim shumë të shpejt sa i takon qeverisjes elektronike, shërbimeve elektronike dhe faktikisht gjatë Covidit. Kjo ishte ajo që na shpëtoi pasi kishim shumë shërbime që ishin online dhe mundësin për të ndërvepruar me njerëzit.